në kuadrët të projektit të TAP të përfitojmë më shumë të ardhura nga tatimin, sepse termat e negociuara më parë parashikonin të ardhura shumë të vogla, dhe vetëm vlera e parashikuar në të ardhmen mendohet mbi 60 milion euro që i shkojnë përfitime shtetit shqiptar nga ky proces, pra nga aktiviteti i kompanisë TAP. Rritja, dyfishimi i investimeve në komunitetet lokale, pra nga 7 milion në 14 milion euro, që do të thotë të gjitha komunitetet lokale që përshkon projekti TAP, pra të gjitha bashkit ku kalon ky projekt, do të përfitojnë projekte investime në dobit komunitetit, që mund të jenë shkolla. Ne po diskutojmë me TAP-in edhe për ngritjen e komitetit për bashkët, për monitorimin e tyre, për përzgjedhjen e projekteve të cilat do të shkojnë në mënyrë proporcionale në gjithë komunitetet lokale. Kryesisht do të jenë projekte që kanë bënë me shkolla, ujësielsa, projekte që kanë dobin për komunitetin, ndryqimi publik, pra të gjithë gjëra të cilat njerëzit i dëshirojnë ai shumë. Nga ana tjetër kemi dyfishim të fondeve për mbështetjen për sektorin e gazit, asistencë teknike në 700.000 euro. Kemi një marrëveshje me TAP-in, memorandum bashkëpunimi, ku do të krijojmë mundësi që kompanisë së re të gazit shqiptar të krijohet dhe biznes. Pra jo vetëm krijohet një kompani thjesht në letër, por kjo kompani së bashku me një joint venture me një kompani tjetër të japi shërbimet për TAP-in në territorin e Republikës së Shqipërisë.